Teatri Migjeni në Shkodër mirëpriti shfaqjen 15 ditë prilli, me regji të Driada Dervishit dhe bazuar në romanin me të njëjtin titull të autores Anisa Markarian. Një vepër që ndërthur humorin e zi me tragjikomedin, duke sjellë në skenë absurditetin në një kohë të shkuar, por ende të gjallë në kujtesën kolektive. Secili nga ne, me një ndjeshmëri minimale, gjen shumë gjëra për të thënë dhe për të folur. Ana tjetër besoj që është shumë e vetë kuptueshme. Janë 15 ditët e fundit të rënies së një sistemi, 15 ditët të cilët flasin për rënien e një diktatori dhe shumë njerëz ende nuk i kanë bërë akoma llogaritme të shkuarën. Jemi vendi vetëm i cili nuk arriti që të dënoj ata të cilët kanë purgosur, kanë dërguar në pushkatim dhe kanë censuruar një popull të tërë për një periudhë shumë të gjatë kohe. Mendoj që është një pjesë e historisë së vendit tonë për cilën ne flasim shumë pak dhe nëse do duam që të mos heshtim, dhe teatri është një medium i cili të fton në bisedim, mendoj që shfaqje të tilla ka shumë nevojë brezi i ri, por edhe breza të shkuar në një formë ndërimi dhe brezi i ri për të kuptuar çfarë ka ndodhur dhe pse Shqipëria ende vazhdon në një tranzicion kaq të gjatë. Në këtë shfaqje interpretojnë disa prej emrave më të njohur të teatrit shqiptar si Ylka Mujo, Hervin Çuli, Alesia Xhemalaj, Romir Zalla e të tjerë. Aktorët sjellin mbi 50 personazhe duke kaluar me mjeshtëri nga tragjikja në komiken, nga e shkuara në të tashmen. Shfaqje të tilla duhet të trajtohen më tepër në teatr. Është një shfaqje që flet dhe revokon një kohë, të cilën nuk duam që të na kthehet më. Dhe duam të ecim përpara të shohim drejt një drite krejt tjetër. Unë nuk e di, domethënë pata përshtypjen që publiku i Shkodrës e përjetoi shumë mirë, sepse pati heshtje, pati qetësi dhe e përthithën shfaqjen. Kjo do të thotë që shfaqja ka bë efektin e vet. Faleminderit juve, popullit Shkodrës, ju du fort të gjithëve. Gjithmonë se arrim në Shkodër është një kënaqësi shumë e veçantë. Publiku është shumë i vëmendshëm, i mençur. Gjithmonë publiku është i tillë, por në Shkodër gjithmonë ndjehet një përqendrim shumë i madh dhe ovacione gjithmonë në fund shfaqjes, si do thotë që e kanë shijuar, e kanë kuptuar edhe më vjen shumë mirë për këtë. Publiku shkodran e priti me shumë emocion këtë shfaqje, e cila u mbyll mes duartrukitjeve të gjata. 15 ditë prilli u mbështet nga Bashkia Shkodër, Bashkia Durrës, Teatri Aleksandër Mujsiu dhe Meki.